Coco? Mirë më gjesi të gjithë dhe mirëseret edhe në këtë video. Si që ju e patë, unë sopë jam zhuar, u vesha disi dhe do të bëhemi gati sot, sepse do të dalim një shoqja. Sot është dita hënë dhe dita ja është shumë e bukur në fakt, por dhe shumë vapë ndihë, nuk e di, nuk kam dalë akoma, por ndihë shumë vapë sot. Që do të thotë ka ardhë koha për plazh. Sa do doja të isha anestetit sot, dhe të merja reza. Që të bëjmë? Jemi në Tiranë, si jemi në Sarandë. Tani do të pasurë pak fytyrën, do të bëjmë gati, sepse si që thashtë do të dalë minë shoqe. Dhe lava fytyrën, e lava me këtë larësin e ri të firmës Boots. Në fakt nuk ju kam thënë, kam filluar dhe trajtoj lëkurën time dhe pastroj për ditë me një firmë totalisht tjetër. Në fakt e kam porositur tek një faqe online. Unë nuk jam tip shumë që të kem besim shumë tek faqet online, por të kjo faqe jam surprizuar në fakt sepse kam çdo gjë që unë kam dashur, ta porositur e kanë sjellë dhe e sjellin direkt nga Britania. Dhe çmimet janë shumë të lira. Në fakt doja lë emrin e faqes tu poshtë. Për mos të gabuar, për në një pikë presi, e ka Skincare Key Essential, gjithësi do ju alë këtu poshtë, dhe e ka borositur disa produkte, kam filluar e trajtoj lëkurën tive, si gjithash me produkte të firmës Boots. Nuk e din që si ju e keni gjuar, në fakt është një firmë, në Britani është një firmë goxha e konsiderushme, sepse është konkurente edhe Ordinary, dhe mund të them që ka super çmime. Tani, çfarë unë bëj në rutinën time zakonisht, në mëngjes unë thjesht laj fytyrën me pastrusin cleanser të Boots-it, e cila është me acid salicilit, dhe direkt kaloj tek hidratant dhe tek mbrojtësi me SPF, dhe kaq. Por në dark, pasi gjithmonë vije lodhur dhe lëkura shumë e lodhur, po ashtu nga make-upi një ditë të tërë, bëj një pastrim të thellë. Unë sot do ju tregoj se çfarë pastrimi bëj. Dhe zese është darkë tani dhe i bëra pas pune. Gjithsesi sot është e hënë dhe ju e dini që unë gjithmonë ditë të hënë e trajtoj shumë më mirë lëkurën. I kushtoj më shumë rëndësi. Tani unë sapo e lava fytyrën siç e thash me pastrusin, i cili bën një pastrim shumë të thellë të lëkurës dhe të poreve.
pore që un kam problem, dhe është me acid salicilit. Çfarë un bëj pas trusit, bëj këtë maskën e cila është me kastravese dhe me vitamina të ndryshme dhe mbahet vetëm 3 minuta në fytyrë dhe bën një pastrim akoma dhe më të thellë të lëkurës. Ndaj them që duhet pasi kjo është maska. Është shumë mirë të më thënë që këto produkte ose maskën ta përdorësh më mirë pasi heq make-upin. Jo, në fakt ju e dini që gjithmonë çdo gjë që un e provoj dhe jam e kënaqur, mundohem që t'ju tregoj dhe juve, pse jo t'ju ndihmoj dhe juve në zgjedhjet tuaja. Tani që aplikova maskën, do e mbaj vetëm 3 minuta dhe do ta pastroj me pac. Më pas do i laj me ujë të vakët. Tani do të pastroj, sepse kaluan 3 minuta. Dhe kjo është shumë mirë, sepse sidomos për personat të cilat kanë dhe lëkur të ndryshme, sepse ta zhduk e ndyren. Është e çuditshme, lëkura ime është lëkur mikse dhe ka vende që mund të jetë lëkur e thatë dhe ka vende të cilat mund të jetë ndyra e dukshme. Sidomos kur jena unë bazitja për shumë dhe kam vendosur make-up, dhe e shoh domethënë që këtu fillon dhe deli ndyra që sado që un përdor gjithashtu dhe pudër. Edhe del. Po i kita lej me ujë të vakat. Sapo e pastrova lëkurën dhe nuk e di nëse e krahasoni me momentin kur fillova të flisje që akoma nuk e kisha mjaft të pastër, ka një ndryshim shumë të madh sepse lëkura të lihet shumë e bardhë nga pastërtia. Tani do të vendos vitaminën C, e cila është kjo këtu, sapo e hapa. Dhe ju e dini që vitamina C është shumë e rëndësishme. Tani që është koha me diell, unë gjithmonë sugjeroj të vendosen në dark. Gjithsesi, duke qenë se ka filluar akoma fix, kjo është për zbardhimin e lëkurës. Dhe pa tjetër që vitamina C është shumë e rëndësishme për lëkurën tonë. Sidomos për lëkurën time, cila ka probleme me poret, është shumë e rëndësishme vitamina C, sepse ti redukton goxha. Dhe e vendosim në këtë lloj forme. Koko, që ke më? Ka ngej laraksur, vetëm shë mua. Thot, që po bën kjo tani me atë? Sot kam lënë orar në orën 3. Do të shkoj të lëj flokët. Por vetëm rënjën. Është rradha e rënjës sot. Dhe ja ku vendos dhe vitamina C dhe tani do të presim që të thahet disi, sepse do të vendosim produktin e 1, 2, 3, 4. Produkti 4 është ky kremi i cili është për pjesën zonën e erët, por syrit, e cila është me kafein dhe aplikohet direkt në lëkur, mbovë pak, dhe masazhohet derisa ta përthithi lëkura. Dhe patjetër që është shumë efikas qoftë për mos krijimin, për ndalimin e rrudhave, sidomos për njerëz që bëjnë shumë mimika, ja, unë kur bëj kështu bëj mimika. Por prap nuk është se i kam shumë të theksuara, por dhe për zonën e errët, për të eliminuar zonën e errët. Pasi të vendosim kremin që unë vendosa, do të vendos këtë serumin e cili është një serum. Unë në fakt ka disa serume me efektet të ndryshme, po unë zgjodha këtë që është për një fytyrë më të zhndritshme. Sidomos kur je shumë e lodhur nga puna, duhet kjo. Pra është një glow serum. Dhe do e vendosim së bashku. Kjo në fakt të jep lëkurës dhe një efekt më rinor, të thosha. Dhe është fix, ndaj tash është fix kur je shumë e lodhur. Të gjoni dhe kokon së fond. Disa qëtë që është ditë të hënë këtu të lagja ime,
Përveç faktit që makinat kanë shumë zhurmë, se jam në anë të rrugës, por nga fëmijët është super qet njerëz. Ky është edhe serumi që unë vendosta dhe çfarë do të vendosim tani? Çfarë na ngeli tani për të vendosur? Patjetër që hidratantin, i cili është këtu dhe është me acid hialuronik. Është me acid hialuronik, është kjo në fakt është 10 ml që unë kam marrë. Dhe ja, ku lëkura jon u pastrua dhe u hidratua në maksimum. Shifini sa këtu dalët elasticiteti lëkurës. Dhe tani do të vendosim SPF-n. Unë kam akoma këtë të matësit që ju e dini, dhe ja kam treguar, sepse është këtë gjajma dhe besoj se të mbijetoj këtë verë. Po të mbijetoj, do marim tjetër loj. Dhe ja, ku e pastruam lëkurën tonë. Tani do të bëjmë make-upin për sot. Shifemi pas pak. U bëra gati, sot kam vënë buzëkuq të kuq, kisha kohë pa vënë. T'ju tregoj çfarë kam veshur. Kam veshur bluzën që e mora herën e kaluar tek Bershkot, po, dhe këto të Stradivarius. Pantallonat. Takat janë këto, që janë të bardha. Çantë do të marr këtë të Tomit, e cila ka dhe këtë të bardhën këtu anash, të shkon. Tani do të zbrej sepse më pret shoqja dhe do të shikemi pak më vonë. Dhe përfundova në Arturës. Takova një shoqe tjetër dhe do ha një drek. Besoj në Arturës. Doja shumë që të merra rezë, ju thash, por në pamundësi për të marrë rezë, kështu që abuzojmë pak me ushqimin. Dhe do t'i tregoj pak vendin, që është super bon dhe kam shumë qef. Nuk e di po ju kam treguar në njëherë në fakt. We'll be right back.
herë sushi. Jemi tu dhe sushi time dhe tani sa bo... Jo, s'kar dhe koma sushi, është linguini frutatet. Jam në pritje të sushit, se ju e dini që unë i kam fiksim sushi. Linguini? Ku? Po, këtu. Okay. Sushi, në sjell dashi. Okej. Okay. Këtë dhe dhe këtu ushqimi është shumë shumë i mirë dhe ja ku i ke. Sidomos sushi njerë që unë i kanë fiksim apo frutat e detit i kanë fantastike dhe çuditërisht jemi vetëm ne në lokal. Nuk ka asnjëri, është qetësi. Ditë hënë normalisht. Dhe jemi ne dhe një qen. Pritë atë të pak qenin. Tani na pa, që po e filmojmë. Ja dhe ushqimi më preferuar që është sushi dhe i ka marrë gjitha me salmon. Kjo të s'ku s'pas pa salmon, më të ka nga nga tjetër. Zot që të marrë një çantë bardhë. Jam tu të parfoj, po së di. Ka mos bateri. Kjo s'është e keqe, po pak e madhe në stilin tim. Erda në shpi me kokusin tim. Në fakt e kam lënë vetëm gjithë ditë nësot. Është më zhitur. Ku të të vesmë? Do të skoj të haj. Do të skoj të haj. Qari bleva unë sot kokus? Si bleva i gjemë duket? Së kam lërë të man? Po i bleva. Do të rëgoj pak qëfar i bleva kokus nga Jumbo. Dhe shpresoj ta përdori, mos ta kem lërë kot. Kisha kohë që doja ta bleja në fakt, po siç ha bërë mbar, hë njërën, hë tjetrën. Siç ju e pat, isha përsëri te tegu. Dy herë kam qenë sot te tegu, dhe në mëngjes dhe në darkë. Çfarë mora? Mora thjesht Jumbo, mora ja dy gjëra që doja t'rregoj tani se çfarë. Tani kam marrë në shtëpi, nuk kam shumë, thjesht vroj një dush, pastrova lëkurën, fytyrën dhe bëra një çaj jeshil. Duke qenë se sot e kemi tepruar me ushqimin, siç ju e keni parë.
por justifikohet, është një ditë pushimi. Tani do ju tregoj pak çfarë kam bler. Kam marr vetëm tre, po, vetëm tre gjëra kam marr tek Jumbo, që doja që ti merr janë pak. Kam marr për nipin e bestën. Kam marr një kukull Barbie, e cila është kjo, dhe mund të them që ishte më të lira aty. Por e di që s'ishte marr do e prishin në fakt. Dhe ishte kjo këtu. Ka këtë që nushin e vogël këtë krerin. Edhe është një kukull Barbie. Është një kukull e bukur, do thosha. Ka vesh dhe këpuc piles. Dhe sa për nipi, ka marrë këtë makinën. Qa është kjo nga marrë? Supermotor Speed. Kështë nga këto makinat e shpita. Edhe kjo ishte nga motelirat. Sëpse dhe i direk sa ta marri, dhe e prishi. Ti motra ime mos e shqip së video. Këto të dyja mora për një pinjën besën. Dhe për këtë kalamonin tim këtu, që u shtri për gjumë tani, përshin si flumo, ma heqë truri, nuk e di. Nuk flët e këshpia e vetë, flët aty. Ti të pa të regoj për. O, Koko. Koko. Qa po punë më biri? Pse s'po flet e shpia jote? Ha? Dhe për të voglin tim këtu, kam bler këtë, e cila është për kokon dhe është që të gryej thonjë të ti. Dhe të më lëmuar dhe lojore ndije të qetë këtu në shpisë, si po e shefa, e kuptoj që është për të. Është kjo, dhe këtu dhe lozi aji, normal. Tani kjo një sa po shokën që nga shumë e thjesht, mund të vendos dhe unë, se është thjesht me vitë. Ta përvojmë njerë. A, më duke se përja daj. E, Koko, hajt. Hajt. Këtë njëse qaj nga qi u është do të ha me dhëmbë. Se nga që si adel do të ndryshe, se se kap do të ndryshe. Këto ishën të gjithë shka që unë bleva dhe kjo ishte dhe një dit e imja, një fundjava e imja të thoshe, edhe pse është hënë, sepse hëna është fundjava ime, dhe Marta është fundjava ime, unë jam brapsh ju jam thënë. Dhe tani do të shijoj këtë qajnë që kam bërë dhe do të shofë televizor dhe do të flygjumë. Jam shumë e lodhur, sot jam lodhur vërtet shumë, sepse si që padhe nga video kus kam qenë. Ju falenderoj shumë që më keni ndjekur dhe ju puth fort të gjithë, mos harroni që të bëni subscribe.